Erdhi dita më e zezë në jetën time. Dita që se preshja kur njetë, dita kur ajo më thotë se nuk shkon kështu më sepse largësia më pengon. Unë e kuptoja që kishte frikë se mos po lëuzi me të. Tungë gjithve, desha adhon të ndoj një histori me juve të dashur lexues. Isha djali ri dhe u dashurovat mersisht në një vajzë shumë të bukur, e kulturuar dhe sinqert. Kishte ndodhur para shumë viteve. Ajo ishte në shkollë në qytetin ku unë jetoja. Dhe asnjëherë nuk më dha edhe një shans të jem së bashku me të, por vetëm se kemi dalë në takim dy herë. Zdi, ndoshta kishte frikë sepse unë isha pak direkt tek ajo, por isha i dashuruar marrëzisht. I kërkoj falje se ndoshta e kam tepru duke tentu me dalë me të. Por isha i dashuruar pa mos, sa që çdo sekond tjetës nuk e harroja, dhe e shtunë e diele ishin ditët më të gjata në jetën time, kur nuk e pajisha atë në qytet, kurse pushimet verore ishin të merë, kur nuk mundësha ta shoh për ca muaj. Vazhdova ta dashuroja pa mos, aq më shumë sa koha kalonte sepse ishte shumë e sinqert, dhe pasi filloi lufta e na shpërndohu në të gjitha skajet e botës, u ndola në perëndim, ku edhe jetoj e veproj, dhe humba çdo kontakt me të, dhe nuk dija fare se ku mbeti apo ku jeton. Derisa para co viteve gjeta në Facebook dhe u gëzova pa mos. Tashmë gjërat kishin ndryshu, sepse ishim të rritur të dytë, edhe unë isha i divorcuar, por nuk e dija sakt për të, a është vetëm apo jo. Derisa edhe i shënova në Messenger dhe aty e kuptova që edhe ajo është në ndarje të njëjtë si unë. Dhe ne të dy nga aty vendosëm kontaktin mes nesh. Isha njeriu më i lumtur në botë, ishin ato ditët më të lumtura të jetës sime, e secja dot, por fluturoja. Një ditë vendosë me u taku, e takova dhe ndejtëm bashkat mbramje. E po ashtu biseduam tër natën, dhe ende nuk besoja se e kisha pranë vetës, atë që e kisha dasht mësë shumë ti njetë. Lidhja jonë vazhdoj pëthuaj se një vetë. Mas një periudhe filluan shoqet e saj që s'më njëfshin fare se kush jam të flisnin për mu, e t'jepnin këshilla të ndryshme për lidhjen tonë. Bashk në kohën kur bisedonin për të ardhmen, e ato e shfrytëzuan rastin të kyçën tek ajo. Kur ajo ishte në mendime se si të vendos për jetën e saj. Mendoja në vete se çfarë njerëz të li ko bota që flasin për tjerët pa i njohur fare, sikur në rastin tim. Edhe as që më kam përshëndet ndonjëherë. Ne tashmë nuk jetojshim bashkë, por unë udhtoja shpesh atje dhe ju betova se kur nuk do ta tradhtoj, apo të luaj me të, sepse jam njeri i sinqert dhe isha në gjendje të ja vërtetoja çdo herë. Ajo është një person e sinqert, e vendosur e bukur me të gjitha, dhe për atë u lidha me të sepse mos të kisha pas sinqeritet isha largu që nga dita e parë. Erdhi dita më e zezë në jetën time. Dita që se preshja kur njetë, dita kur ajo më thotë se nuk shkon kështu më sepse largësia më pengon. Unë e kuptoja që kishte frikë se mos po lëuzi me të, por unë të dashur lexues kurse kam pas në mendje t'ja kthej shpinën. Nga ai moment fillova të dridhem, u hutova dhe vetëm që nuk psova infarkt. Ato ditët e lumtura tonat, ku mbetën ato fotot që shkëmbenim në busqeshje puthje, këngët që i shkëmbenin kur filluam të dashurohemi. Ç'të bëjmë unë i shkreti, që ajo ishte femra ëndrave të mia dhe tash po më largon nga vetja. Shpesh e pyes vetëm, pse dikush nga ju femrat munduhet të jep këshilla për një njeri që nuk e nje, dhe që kur s'ka nejt me atë person e nuk nje më shumë se në foto, si mund të flasësh për atë? E sidomos për lidhje, ku një rast si yni që mbas 20 viteve mi lidh, dhe ju shkatroni gjithçka, kinse po e këshilloj dikënd, por nuk e din se çka flet. Atër ngrej supet dhe thua i zdi, e ju të komentoni me komente pa bërthom, sepse dashurin tonë e patëm një bërthom dhe ishim duke ndërtu trupin bështjellës. Unë kur nuk ja u fali, dhe dua që Zotit të mirët me juve, sepse e dua atë që nga momenti që e kam parë, herën e parë, e dua me shpirt dhe kur s'mon të harroj, e astas s'mon të harroj dhe m'bën të vuaj pa mos. I shoh fotot dhe videot që kemi bërë së bashku, dhe ja dëgjoj zërin aty çdo mbrëmje para se të flej, dhe i lutem Zotit që të jetë mirë. E dashur, unë të vrej sa herë që ti mendon për mu, andaj mos nguro, të lutem më kontakto, dhe mos më le të vuaj deri në vdekje pa afërsinë tënde, sa e pa drejtë është jeta. Ju falënderit edhe juve, adminat të faqes histori tjetës që më keni dhonë mundësinë të shkruaj historinë time. Ju dëshiroj suksese e ekzistencë të gjatë. Falënderit gjithve.